his zone. Grind hard, can't stone these streets. Më tesha printu me të pinku. Na ka për mrapa si mafja me mi unë shumë veta për do po na vi. Grupet kriminale shqiptare janë rikthyer përsëri në vëmendjen e medias britanike fal postimeve që bëjnë në rrjetet sociale të aktiviteteve të tyre të paligjshme. Është tabloidi britanik The Sun që ka siguruar disa video të publikuara në rrjetin social Instagram, ku shihen mijëra pound në makinat e anëtarëve të një grupi kriminal. Sipas kësaj gazete, bëhet fjalë për një grup të quajtur Hellbanians, të cilët operojnë në zonën Barking në lindje të Londrës. Të paturpshëm, mbi të gjitha me një guxim të madh, shuma të mëdha parash të fituara nga shitja e kokainës, ata i nxjerrin në rrjetet sociale, shkruan The Sun. Duke cituar burime policore, The Sun shkruan se Hellbanians janë një kartel i rrezikshëm që dominon tregtinë e drogës në Londër, duke përfituar miliona sterlina. Antarët e bandës së Hellbanians njihen për dhunën që ushtrojnë ndaj bandave rivale në të gjithë Londrën, por vitin e kaluar ishin edhe protagonistët e një sherri brutal me thika në sheshin e Londrës gjatë festës së pavarësisë, shkruhet në artikull. Shqiptarët, thuhet në vijim të artikullit, janë grupi i tretë më i madh i kriminalëve të organizuar në 3 vitet e fundit, teksa kanë rritur pjesëmarrjen në treg me 42%. Disa prej anëtarëve të kësaj bande janë arrestuar, si Tristen Aslani, 29 vjeç, i dënuar me 25 vite burg për drogë dhe armë.